Fëmishtë e mi, gjithë fëmishtë e mi, besoj që kanë më qenë ditën e ajtë në ora 6 pas dite që do të nisim. Kuptohet kjo sfid do të ishte shumë më e vështirë nëse do të më përkrashin edhe në mbështetjen e institucionit ndryshme, sepse ka kosto. Kuptohet pjesë përbërës e stafit tim do të marrë një trener kondicional, është Enver Tahiraj. Është i mirë në masazh dhe në zgjatje, është i jashtëzakonshëm në zgjatje të muskujve. Është din me trajtu këtë problematikë shtangimit e muskujve dhe ngarkesat e muskujve shumë mirë. Kështu që do ta kem aty vllau im, Rahim Shatri do të jetë me mua. Fatmir Ademaj edhe ka edhe të tjerë të interesuar që do të vinë. Por çka është gjëja tjetër me rëndësi është se shumë vrapus Kosova Trail Running Association do të jenë me mund segmente prej Skënderbe, prej Shishit. po sheshit Skënderbe deri në kufi me Shqipërinë, pastaj prej kufit me Shqipëri do të jenë vrapus mishtmi nga Shqipëria, nga Tirana. Tirana Maraton, Tiran grupi i vrapimit, kështu që edhe ata do të më përcjellen, do të më bashkangjiten segmente të cilat vërtet do të më lehtësojnë, sepse kur je vet 200 e kusur kilometra është e mërzitshme, është e mërzitshme më tepër që ki me bën rrugës automobilistike, autostrades, mirë po kur ke mjeç, ajo lehtësohet.